Ai ni mirë. Hajde që unë kohën, duar. Me urakë, duar. Personalisht, në finale, dy stenda e kam asë finales. Por që isha dollu me qitë fishek zjorë të grondi për Argentinën, kur... Po është mirë aty, kur t'esh me ullo, mos me tërshitë sapuni, që aty për bërë. Dhe pështë të një ba tupin? Jo, pa që ashtë do me dhe. Ketë ju e një gabim, kjo e komirë, ketë ma stina. Nuk di kur, që veç kur e kom po vlonë temë, fushë, të e një e ka frëmë të vërlonët. A ma mos harroj, ma mot e futbolist mirë, kur s'ku një. Nella gentime, gjeshitore, ku shesin katra mella. Shabat! Po thonë edhe djetë e këshyri Bayernin e lidhje s'ko me ljumë. Po dhe ati ty në mësove. Po kejtë mu. Nervës, kutësan, me fronëcë. Harpësoria është punëtoria. Bravo, bravo. Që vështë këtë poka? Pak ma vrapa, kivënë. O treda, treda. Ajo s'ka tjera, ka shurela. Jo po t'garantoj edhe fotën mja qitë, të dishin që ta. Po t'kuptoj unë e që jetë tutë, po mos t'ja opri. Po ani, jo, ani, jo jetë. Gjeje, gjeje.